Kombëtarja shqiptare e futbollit U19 e drejtuar nga trajneri Erjon Bogdani, ka fituar edhe ndeshjen e dytë miqësore ndaj përfaqësuese së Kosovës të së njëjtës moshë me rezultatin 2-1. Kujtojmë se me datën 24 maj, Shqipëria U19 fitoi me po të njëjtin rezultat miqësoren e zhvilluar në stadiumin Elbasan Arena. Kjo përballje u zhvillua në kuadrin e dy ndeshjeve miqësore të planifikuara nga sektori ekipeve kombëtare në FSHF. Shqipëria në këtë ndeshje miqësore të dytë ka gjetur golin e avantazhit në minutën e 39 me anë të sulmuesit Patrik Pasha, edhe me këtë rezultat është mbyllur pjesa e parë. Pasha ka qenë protagonist në të dy këto miqësore, pasi ka shënuar në të dy ndeshjet. Në pjesën e dytë ka barazuar ekipi mik me anë të Limanit në minutën e 65, ndërkohë ekipi ynë përfaqësues ka gjetur golin e fitores në minutën e 80 me anë të Nezhës, duke mbyllur këtë miqësore të dytë me të njëjtin rezultat. Sa i përket këtyre dy takimeve, trajneri Erjon Bogdani shprehet të kënaqur me rezultatin e arritur. I vlejten shumë, megjithatë kjo ishin dy ndeshje miqësore, na vlejten shumë sepse Kosova ka një skuadër shumë të mirë. Sot ishte një ndeshje e luftuar nga të dyja skuadrat, një ndeshje që më pëlqeu, një ndeshje burore dhe pavarësisht rezultatit, them që të dy ekipet sot zhvilluan një ndeshje të mirë. Trajneri Bogdani i pyetur nëse ka akoma hapësira për të afruar të tjerë lojtarë në ekipin kombëtar, ai u shpreh se është gjithnjë i hapur. E sa i përket futbollistëve të Vllaznisë, e nëse ka ndonjë emër si më favorit, Bogdani shprehet se në këto dy ndeshje miqësore pjesë e skuadrës ka qenë edhe Nesi Sufi, i cili ka realizuar një paraqitje mjaft të mirë. Grupi nuk diskutohet që është parasysh se kemi punuar që vjet me një grup, megjithatë dera kombëtare është për rehap. Këto dy ndeshje e ka luajtur i Sufi, që është një lojtar domethënë që e ka afruar dhe skuadra e parë, një lojtar i ri me perspektivë, megjithatë flasim gjithmonë me një moshë delikate që duhet vetë lojtari të punoj ditë për ditë në mënyrë që të paraqitet sa më mirë te skuadra vetë dhe nuk diskutohet edhe skuadra kombëtare. Trajneri Bogdani në fakt ka folur edhe për futbollistët e tjerë të akademisë, të cilët spikasin në kampionat duke deklaruar se dera e kombëtares është e hapur edhe për ta.